Fillojmë recetën. Në një enë shtojmë 3 vezë. Mandej një gotë me sheqer, gota që po përdori është 200 ml. Një pako sheqer vanilje, edhe sheqerin me vezët së bashku do t'i përzi me mikser për afërsisht 3-4 minuta, derisa të formohet shkumë e bardhë. Vazhdojmë edhe i përzijmë. Pasi t'i kemi përzier mirë, vazhdojmë shtojmë 60 ml vaj edhe 120 ml qumësht. 3 lugë të gjellës me kakao dhe sërish vazhdojmë i përzijmë me mikser. E pasi të jenë përzier pak me mikser, e shtojmë edhe miellin, një gotë e gjysë me miell. Pra, gota që po përdormi për miell është e njëjtë 200 ml. Edhe një pako pluhur për pjekje të ëmbëlsirave, edhe kështu vazhdojmë sërish me mikser i rrahim derisa të formohet brumë, pra derisa të gjithë përbërësit të bashkohen mirë. Kur brumi i ëmbëlsirës të jetë gati, atëherë vazhdojmë edhe marrim tepsien ku dojna me pjek ëmbëlsirën e lyejmë me pak margarin. Mos harroni që çdo herë kur përgatisni ëmbëlsira, furrën e shporetit duhet ta nxehni paraprakisht në temperaturë 160 gradë. Dhe kështu e hedhim në tepsi, edhe kur furra të jetë gati, pra të jetë nxehur mjaftueshëm, atëherë ëmbëlsirën e shtimë dhe e pjekim për 25 minuta deri në 30 minuta, ju do ta kontrolloni në 160 gradë. Në një tenxhere shtojmë 500 ml qumësht. Tek qumështi shtojna edhe 2 deri në 3 lugë të gjellës me kakao pluhur. Shtojmë 2 lugë të gjellës me sheqer. Pastaj shtojmë një lugë me margarin edhe një çokollatë 100 gram, pra çokollatë me qumësht që është, ose çokollatë gatimi, pra varet se çfarë ju gjindet në shtëpi. Pastaj krejt përbërësit i përzijmë mirë, edhe kështu për 5 minuta kena me i zi, derisa pak pra masa të zihet, kështu duhet me vlu për 5 minuta e pastaj e largojmë edhe e kemi gati. Pasi është gati, e leni pak m'u ftof. E tash edhe ëmbëlsira është gati. Vazhdojmë edhe e ndajmë ëmbëlsirën kështu në copë të vogla, katrore. Ëmbëlsira pra është ftohur pak. Edhe sherbeti është ftohur për 2-3 minuta, edhe tash ja hedhim menjëherë ëmbëlsirës. Vazhdojmë edhe e shtojna pra shërbetin që e përgatitëm me kakao dhe çokollatë, edhe kështu pra krejt masën e hedhim be, e pastaj do ta lamë ëmbëlsirën që të ftohet mirë në frigorifer derisa të ftohet mjaftueshëm. Pastaj e provojmë se a është bërë e mirë ose jo. Është një ëmbëlsirë e lehtë, e thjeshtë me u përgatit, por që do ju shijojë shumë. Kjo ishte edhe receta që e kishim përgatitur për sot, shpresoj që ju ka pëlqy. Me receta të tjera shihemi në video të tjera. Mirëmbetshi.